Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezantuar Gencë Dero Memajn si kandidatin e kësaj force politike për kryetar të bashkisë Vlorës. Basha ka ndarë me banorët e qytetit shqetësimin për eksodin masiv të qytetarëve që ka prekur çdo fshat dhe qytet të vendit nga jugu në veri. Kreu i opozitës theksoi se përgjegjës për këtë eksod janë dyshja sundimtare Rama Meta, që çdo ditë po varfërojnë shqiptarët dhe pasurojnë veten. Shqiptarët pyesin se çfarë po ndodh. Vlonjatët pyesin si erdhën deri këtu, si arritën në më pak se 2 vjet ta fusin ekonominë në krizën më të thellë që ka njohur në 15 vite, të mbyllin me mira biznese, të shkaktojnë eksodin e kapitalit që solli eksodin e investimeve, të vendeve të punës dhe tani eksodin e shqiptarëve. Erdhën deri këtu sepse varfëria është pesfishuar. Numri i shqiptarëve që jetojnë me 1 dollar në ditë është pesfishuar. Është rikthyer në gjendjen ku ishte në vitin 2005. Erdhën këtu sepse 20.000 familje shqiptare nuk marrin më ndihmë ekonomike, nuk kualifikohen më për ndihmë ekonomike, tha kreu i demokratëve, duke bërë fajtor dyshen qeverisëse Rama Meta. Kërkon pesën tuaj, punën tuaj, pjesën tuaj, mundin tuaj, për t'ja marrë Vlorën nga duart oligarkëve dhe për t'ja kthyer njerëzve që kanë me tapi, hendë për den, vlonjatëve. Kur s'ka qenë hendeku më i madh? Midis qytetarëve që vuajnë për bukën e gojës, midis qytetarëve që vuajnë për një vend pune, që nuk arrin do të paguajnë faturat, dhe qeveritarëve të kredhur në luks që krekosen, maj sarajve tyre. Zgjidhja, theksoi kryetari i Partisë Demokratike, nuk është largimi i shqiptarëve, por largimi i së keqes në pushtet që po marr frymën qytetarëve. Teksa i ka dhënë fjalën kandidatit të demokratëve Gencë Dero Memaj, Basha premtoi se do t'u kthej Vlorën vlonjatëve. Ndërkohë, kandidati Dero Memaj shtoi se në këtë garë ne do të tregojmë se Vlorës duhet i kthejmë besimin, një gjë shumë të munguar, shumë të merituar, do t'i kthejmë vlerën që Vlora përfaqëson.